por opozita nuk ekziston për të pritur kur do bjerë në një makinë, kur do larkëqof do vdes dikush, kur do bjerë një zjarë që të shfaqet si opozita. Opozita lufton për kauza përmbajtësore, për kauza që janë themelore, jo kauza rastësore. Dhe kam goditur atëherë dy kauza që ishin rastësore që u bën shumë të mëdha. Një ka qenë UNAZA dhe bllokuam një vit e gjysmë rresht në atë ndërtimin e rrugës. Atje edhe një teatri. Po sigur Ramu mos vendoste ta bënte teatrin. Do kishim nevojën e propozitës? Propozita merr ka gjithë ditën me teatrin. Apo opozita merr gjithë ditën me UNAZA-n. Pse se ishte tender korruptiv? Po pse ky që i vetëm tender korruptiv? Sa tendera, ne themi që gjithçka është tender korruptiv. Pse nuk bllokojmë ato tjetër, ato tjetër, ato tjetër? Pra nuk është opozita duke refuzuar vetëm diçka. E përsëris, duhet të bëjmë një dallim midis atyre që janë kundërshtar me pushtetin dhe atyre që janë opozitar me pushtetin. Berisha është kundërshtar, por nuk është opozitar, sepse është më keq të pushtet modelin politik. Prandaj nuk e votojnë shqiptarët. Ilir Meta është më keq në modelin e vet politik sesa pushteti, prandaj nuk e votojnë shqiptarët. Shqiptarët kanë nevojë për opozitë të thotë alternativë më e mirë sesa pushteti. Kur të kemi alternativë, ai që provon alternativën më të mirë sesa pushteti është opozitari. Ai që thjesht kundërshton, e kundërshton, po kaq. Nuk jep asgjë, asnjë zgjidhje. Njerëzit nuk kanë nevojë të dinë se çfarë mendon në mëngjes për ato buzin që ra, sa li Berisha, Ilir Meta apo dikush tjetër. Njerëzit kanë nevojë të dinë, po të vinë në pushtet, ta çfarë sjellin të mirë krahasuar me këtë që kemi. Nëse sjellin atë që kanë bërë kur kanë qenë në pushtet, i rrëzojmë me votë popullit. Nuk vinë më në pushtet, nuk ka pse i sjellim në pushtet. Prandaj njerëzit kërkojnë të reja, kërkojnë njerëz të ri, me ideale të reja, me mendim të ri politik, me zotësi dhe me dashuri të madhe për këtë. Që është mëkat në një vend i mrekullueshëm, prishet dhe çohet dëm rregullisht nga sidomos nga politika. Nga njerëz papërgjeshëm që vazhdojnë qeverisin dhe nga njerëz edhe më të papërgjeshëm që nuk i hapin rrugë një opozitë tre dhe lëndë nga qeverisja ai që të gjithë po themi që ka konsumuar dhe te konsumuar çdo moment nga avantazh politik.